Gjatë historisë, njerëzit kanë ndërtuar shtëpi që përshtaten nevojat, fantazinë dhe kreativitetin e tyre. Disa prej tyre duken të jenë marrë drejt për drejt nga një film fantazie ose shkencë. Sot do të shohim 10 të shtëpitë më të çuditshme në botë. Në numrin 10 është shtëpia e balonave në Francë. Ndërtuar në formën e një baloni me ajër të ngrohtë, kjo shtëpi e vetmuar pothuajse nuk është ndërtuar në tokë. Me radhën, shtëpia e këpucëve në Pensilvani, SHB. Kjo shtëpi e ndërtuar si një këpucë e madhe është një atraksion i famshëm turistik që nga viti 1948. Në pozicionin numër 8, shtëpia e peshkut në Indi. Kjo shtëpi e ndërtuar në formën e një peshku të madh të shtrirë mbi tokë, është një shembull i mrekullueshëm i ndërtimit kreativ. Në numrin 7, shtëpia e kubit në Hollandë. Kjo shtëpi e ndërtuar me anë të formave gjeometrike të çuditshme, është një vizion i jashtëzakonshëm urban. Në numrin 6, shtëpia e pemës në Costa Rica. Ndërtuar mes degëve të një peme të madhe, kjo shtëpi është e rrethuar nga natyra e bukur tropikale. Në pozicionin numër 5, shtëpia e shishës në Kanada. Kjo shtëpi e ndërtuar me mbi 25.000 shishe është një shembull i mahnitshëm i riciklimit. Në numrin 4, shtëpia në formë të përojt në Gjermani. Kjo shtëpi e ndërtuar në formën e një përojt është e rrethuar nga një pejzazh i bukur natyror. Në pozicionin e 3, shtëpia e qershive në SHB. E ndërtuar si një qershi e madhe, kjo shtëpi është një vizion i çuditshëm por i bukur. Në numrin 2, shtëpia e kafshëve në Vietnam. Kjo shtëpi e ndërtuar si një kafshë e madhe, është një shembull i ndërtimit të çuditshëm. Dhe në numrin 1, shtëpia e librit në Britani. Kjo shtëpi e ndërtuar si një librari e madhe, është një shembull i mrekullueshëm i artit të ndërtimit. Këto janë 10 shtëpitë më të çuditshme në botë. Disa prej tyre mund të duken të çuditshme, por të gjitha kanë histori të mahnitshme pas tyre dhe janë rezultat i kreativitetit dhe inovacionit të njeriu. Ndoshta disa prej këtyre shtëpive mund të jenë burim inspirimi për ndërtuesit e ardhshëm. Këto shtëpi tregojnë se nuk ka kufi për kreativitetin dhe fantazinë njerëzore në ndërtim. Çdo shtëpi ka një histori unike për të treguar dhe çdo njëra prej tyre është një dëshmi e pasionit, përkushtimit dhe imagjinatës së atyre që i kanë ndërtuar. Ju faleminderit për kohën tuaj dhe shpresoj se keni gëzuar këtë udhëtim në për 10 të shtëpitë më të çuditshme në botë. Ndoshta një ditë ju do të jetë në gjendje të vizitoni disa prej tyre. Nëse jeni të interesuar për më shumë shtëpi të çuditshme në botë, mos harroni të na ndiqni për më shumë video të tilla. Dhe mos harroni, kreativiteti dhe imagjinata janë ato që bëjnë botën më interesante. Nëse kemi mësuar diçka nga këto shtëpi, ajo është se çdo ide, edhe më e çuditshmja, mund të jetë një ndërtim i mahnitshëm. Prandaj, nuk ka asnjë arsye për të mos eksperimentuar me formën dhe dizajnin e shtëpisë tuaj. Ju mund të krijoni diçka të jashtëzakonshme dhe unike, e cila do të bëhet pjesë e historisë tuaj. Ndërsa jemi duke përfunduar këtë video, dëshiroj të juftoj të më shkruani në komente cilën prej këtyre shtëpive e keni pëlqyer më shumë. Dua të dëgjoj mendimet tuaja. Dhe nëse doni të dëgjoni për më shumë shtëpi të çuditshme, ju lutem na thoni se çfarë do të doni të shihnit në videon ton të ardhshme. Ju faleminderit për ndjekjen dhe shpresoj se do të shihemi së shpejti në videon ton të ardhshme. Deri atëherë, mësoni, eksploroni dhe krijoni. Botës i duhen më shumë njerëz si ju. Ju faleminderit dhe të shihemi së shpejti. Kjo ishte për sot dhe ju uroj një ditë të mrekullueshme. Mbani një mendje të hapur dhe mos harroni se çdo gjë është e mundur me pak imagjinatë. Ndërsa përfundojmë, dëshiroj të ju inkurajoj të vazhdoni të eksploroni dhe të krijoni. Ju jeni të ftuar të ndiqni udhëtimin ton të mrekullueshëm nëpër botën e shtëpive më të çuditshme në botë. Dhe mos harroni, botës i duhen njerëz me fantazi dhe imagjinatë. Ju jeni pjesë e kësaj bote dhe ju jeni ato që e bëjnë atë të jashtëzakonshme. Pra, mos u ndalni së eksploruar dhe së krijuar. Shtëpia juaj është shpreha më e mirë e vetvetes dhe është aty ku mund të shprehni kreativitetin tuaj. Dhe në fund, ju uroj që të gjeni shtëpinë e ëndrave tuaja, ndoshta jo në mesin e këtyre 10 shtëpive, por diku ku mund të ndiheni të lumtur dhe të kënaqur.
Nëse e keni pëlqyer këtë video, mos harroni të na jepni një like dhe të na shkruani një koment. Do të na pëlqente shumë të dëgjoni mendimet tuaja. Dhe nëse doni të dëgjoni për më shumë tema interesante, na ndiqni për më shumë video të tilla. Përsëri, ju faleminderit për kohën tuaj dhe shpresojmë të na bashkoheni sërish në videon ton të ardhshme. Së bashku, mund të eksplorojmë dhe të mësojmë më shumë për botën e mrekullueshme të ndërtimit. Ju uroj gjithë të mirat dhe të shihemi së shpejti. Ju faleminderit dhe miru pafshim.